parë të më kthesh mua Bora. Fationi Qeshi, unë ju ofrova një ftesë për përballje treshe. Që se janë bëjt, e? Që ndoshta ka ndonjë dyshim, ndonjë paqartësi, ndonjë fajon e merr gjallë në sportivitet. E para bëra më si kam qenë tani treshe. Se nuk është gjë për të bësh aka me sportivitet, marr me të. Po tash, okay, Fationi nuk është një njerëz i panjohur ose nuk është një njerëz që e pam ne sot këtu për herë të parë. Është një person që un kam bërë disa takime dhe ka qenë një djalë që un kam pas një treqe të madhe. Nuk mendoj që Fationi ka pas ndonjë të veta normal apo jo. Kështu që jo. Çake. Sa thonë? Fal. Pa ke moral. Absolutisht. Ne do bëjmë bash bisedim, jo monolog. Kështu që fol ti, flas un. Në rregull. Okej. Ma dëgjoj çka. Ideja është kjo. Nuk rri dot kështu Fation kuqare. Un qesha me situatën në tërësi. Se çka ke bërë ti me atë zeu? As një nane nuk do t'ja di në rastin sepse është e drejta juaj bëni çfarë doj. As nuk ka qenë njëri na. Po unë dua të di pse të di këtu, pse qesh vëlla, pse hidhesh përpjet direkt, nuk e kuptoj. Po të di këtë çaja, nuk do qesh ja. Jo, jo, hajde më hajde se të njohun ty, e di që i kalon me qesh me gjërat, po ecmos fort. Ti gjithmonë ke diçka që nuk të lë ta çosh deri. Okej, më fal. Betohem Fation kuqari që nuk e hap më gojën derisa të mbarosh. Okej, faleminderit. Nuk e di asnjëri çka keni bër apo çfarë keni bër. Pun për ju, më kupton, është e drejta juaj të bëni çfarë ju do qesh, çfarë do zëmra. Unë po qeshja me çuna dhe me termin në përgjithësi. Unë jam çik tip humoristi, këtu kam marrë. Dgjaj, unë e di shumë mirë, unë e di shumë mirë që ti. Sa më lë fjalën. E mbyllla. Do të çosh deri këtu. Merrni për të qeshur o vëlla, qeshur. Çfarë ti do të bësh? Nuk e kisha me të. Ai gjithmonë të qeshur i ka marrë gjërat. Ashtu që ata serioj pak me Fationin të lutem. Edhe. As nuk dua të dyshoj, as ta pohoj, as të them është vërtet apo jo çka ke bërë ti me atë. Është puna juaj fund ditës, nuk kam bën fare unë. Ore, unë e kuptoj. Se të më dike, ti e di shumë mirë, më gjë një sekund. Po ti pse duhet të reagosh? Pikërisht. Ti e di shumë mirë që mua s'ka pse të ndjeki për ty. Atëherë, pse reagon? Nuk më dogji, si është qesha me çuna. Se le të publiku si pikë pyetje, sikur ka ndodhur diçka. Jo, nuk e lash si pikë pyetje, unë qesha bëra më marr. Ua, me vërtet, po të dëgjojmë të portokallia, mendoj unë. Herë tjetër të sugjeroj diçka, po të vetëm ja, ti është aty kuqari. Jo ai që flet si mi aty. Ha, ngrihet çik zërin, se s'dëgjoj. Arjan, si është e gjithë të situatë, nga përbalja, nga ato qëfar u thanë mes Anës edhe Adeus, shoqëria e mbetur në fund mes tyre, Fationi me këto ndërhyrjet e ti, si e përkthen të gjithë këtë? Po, jemi bërë që nga gjarë të tre. Anë është personaj, që ka qënë, unë nuk i t'gjova dhe mirë se kishim të dysho që të ngushta këtu shqipe me të në që s'pushonin, që tërkoz, u bërë motra. Duke folur, po Ana është një personazh, unë dhe kur ka qenë atëherë mbas asaj lam të mirë, si kam thënë që në një farë mënyre Ana e tëroqi Adheun, pastaj e largoi duke e lënë pjesë të emisionit dhe që ka për Adheun një vlerësim të veçantë, që nuk di çfarë emri të vë, që mund të jetë dhe tek pëlqimi dhe tek tërheqja. Nuk i intereson fare Fationi tani. Deri në çfarë? Para të Zot qesha me këtë mbrapa. Para të Zot. Është ajo është. Është puna. Fal, para jo. E shikon atë ritmin që ka aty me atë do të lidh. Sa. Në rregull. Duhet ta lidhësh. Duhet ta demonstroj. Nuk do pushoj. Puna sa dheu vazhdon të ketë akoma brenda vetes së ti në atë subkonshencën e ti nga ai pëlqimi i dikurshëm që ka pas për Anën, sepse ju keni pasur dy takime shumë të bukura. Keni pasur dy takime me vërtet të ndjera, domethënë, dhe që ishin të unë i kam besuar, pavarësisht se gjërat erdhën. Unë dhe kam bërë ironi me atë puthjen sepse nuk e quaj një puthje lam të mire, për mua ishte shumë më tepër se sa i kusona. Ishte mor Sara më duke se mos ka ikur tani që jemi duke folur. Jo, jo. Po nëse ndodh që ik, ti do jesh i pari që ke për ta marrë vesh. Do t'i bie telefonin. Po bot, çfarë të thash? Kam thënë do të them mund të pa. Jo, Fationi. Ma kam fa jo Fationi, jo Fationi, kam gjithë sezonin. Dhe Adheu varet sa brenda ti ka akoma për Anën dhe unë besoj që ka diçka të konsiderueshme biles për Anën e parë. Pas vlerësimit të respektit. A do kishte një puthje lam të mirë? Por pas vlerësimit të respektit edhe shoqërisë që na ka ngel, nuk ka pëlqim. Nuk. Unë ta thash edhe te emisioni fundit, ku më ke pëlqyer ti që kur ka ardhur Sara, ke thënë që ju kthysh këlqimi atë dheut, syve të atë dheut. Po, e vërtetë, kam thënë.